Mund të jetë edhe bluf apo teatri i zakonshëm i Aleksandar Vučić, por presidenti i Serbisë ka firmosur urdhrin që ushtria serbe të vendoset në gatishmëri numër 1 në kufi me Kosovën. Këtë e bën të ditur televizioni Beogradit B92, i cili e titullon kronikën e tij: Urdhri u firmos, ushtria është gati për Kosovën. Ministri i sapo dekretuar i mbrojtjes së Serbisë, Miloš Vučević, ka deklaruar në një intervistë televizive se shteti është gati të marrë të gjitha përgjegjësit. Albin Kurti nuk mund të kesh besë, mund të ndodhë gjithçka. Është skandal sepse ato nuk e kanë bindur as amerikanët. E kjo nuk imagjinohet pasi sipas mendimit ton, kemi të bëjmë me një lojë, ka thënë Vučević. Albin Kurti kërkon të na kushtozoj dialogun me përshkallëzim, e ne i themi se jemi gati për çdo gjë. Ushtria e Serbisë është e gatshme të kryejë çdo detyrë që i ngarkon komandanti suprem. Kemi frikë nga luftrat? Ta harrojnë. Serbët janë lindur, ngritur e zgjeruar nga luftrat, tha Vučević, i cili shtoi: Kur Serbia flet për paqe dhe stabilitet, nuk do të thotë se ne jemi të dobët, sa mund të na ngacmojnë dhe të na poshtërojnë. Populli duhet ta di se ushtria e Serbisë është shumë herë më e fortë se sa ishte, meriton në respekt dhe vepron në përputhje me udhëheqjen shtetërore. E si për treguar sërish Moskujt, ministri serb ka deklaruar: Ne presim armë të reja nga Franca, ku në radhë të parë janë helikopterët më të mirë të kohës. Është një vendim strategjik i zgjuar për bler armët më të mira nga prodhuesit më cilësor. Ndërkohë fabrikat tona prodhojnë municion supermodern, që po e shesim në shumë vende të botës, duke na dhënë edhe përfitime të konsiderueshme për ekonominë tonë. Vučić po bën një lobim të fuqishëm në Francë, duke i premtuar industrisë së luftës blerje të mëdha që nga helikopterët e deri tek municionet e raketave. Lobist për këto transakcione janë disa parlamentarë të së djathtës ekstreme franceze, që po i bëjnë eloze Vučićit për të vënë në presion Emmanuel Macron. Deputeti i së djathtës ekstreme franceze Thierry Marian, që duket është ushqyer mirë nga Vučić, ka dy javë që është dalldisur të bëjë presion në Paris për një politik serbofile. Ai ka kundërshtuar kushtëzimin e vazhdueshëm e më pas në mënyrë skandaloze ka krahasuar Vučićin me politikanin më të madh të Francës që pas luftës së dytë botërore, Charles de Gaulle. Vučić ka ripostuar një deklaratë të Marianit, i cili thotë se Serbia po ndjek rrugën e sovranitetit të ish presidentit francez, generalit Charles de Gaulle, i cili nuk ishte as me Moskën e as me Washingtonin, një tragjikomedi bajate. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.